Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Lulzim Basha, zhvilloi një vizitë zyrtare në kryeqytetin e Turqisë, Ankara dhe në Stamboll. Basha u takua me drejtues të qeverisjes vendore dhe qendrore në dy kryeqendrat më të rëndësishme të Turqisë. Në takimin me kryetarin e Bashkisë së Ankaras, Melik Gökçek, u diskutua për rritjen e bashkëpunimit mes dy bashkive në fushën e projekteve sociale, trajnimit profesional të rinjve, ngritjen e parqeve industriale dhe në fushën e shtimit të hapësirave publike dhe ato të gjelbra. Në Stamboll, zoti Basha u prit nga kryetari i Bashkisë Kadir Topbash, të cilin e njohëm me planet për zhvillimin e qytetit dhe për mirësimin e cilësisë së jetës. Zoti Basha ka marrë detyrën e re si kryetari i Bashkisë së Tiranës. Kjo ishte një vizitë zyrtare dhe mund të them se jemi të gatshëm të ndihmojmë në çdo fushë. Më kryesorja transporti publik, ujësjellës, kanalizimet, do të ofrojmë asistencë dhe do të ndihmojmë me eksperiencën tonë, jo vetëm në këto fusha, por kudo ku ka nevojë do e ndihmojmë Bashkinë e Tiranës. Do të hartojmë së bashku protokolle për bashkëpunimin dypalësh për të hapur rrugë binjagëzimit të dy qyteteve. Kryetari Basha na njoh me projektet për të ardhmen dhe jam i bindur që do t'i vendos në jetë. Zhvillimet që do të ketë Tirana do na gëzojmë pa mas. Ndërkohë, zoti Basha, duke vlerësuar mikpritjen, u shpreh se nga zhvillimi i Stambollit dhe nga bashkia e qytetit ka shumë për të mësuar, që nga koha kur kjo qendër e rëndësishme e Turqisë drejtohej nga Erdogan dhe deri më sot. Diskutuan për projekte konkrete nga fusha e transportit publik tek fusha e ujësisë, kanalizimeve, mbetjeve urbane, projekteve sociale. Unë pres me padurim të përfitoj nga përvoja e çmuar e kryetarit Topbash dhe Bashkisë Stambollit në drejtimin e tij. Gjithashtu zoti Basha u takua me guvernatorin e Stambollit, i cili vlerësoi iniciativën e zotit Basha për hartimin e planit urbanistik, pasi sipas tij mungesa e një plani sjell dëme të cilat janë shpesh të parikuperueshme ose me kosto shumë të lartë. Kryebashkiaku Basha vizitoi metron e Stambollit, qendrën e monitorimit të saj si dhe linjën e tramit. Me linjën e tramit në Stamboll qarkullojnë çdo ditë rreth 760.000 qytetar.